Bën me pushu edhe në shtator edhe në tetor. Është kjo mundësi ku tjetër vetë se në rikësos. Ne kemi arë për në Prime Travel, ju kemi të regu javën e kalume, që kemi më arë me vizitu një vend fantastik. Shtatori në zetë, 27 gradë Celsius, ora, sa po thëtë, ora 3. Super, fenomenal, rrugë e mirë, po me shumë bugura deri këtu, edhe një ambient fantastik. Detin e kemi, të më thonë, ma ofër nuk e di, edhe përveç kësaj në Rixos Heritage, që është në Perast, të Malit të Zi, keni mundësi me ardhe jo shumë letë dhe shumë me shiju këtë ambient, që shpërshin edhe përmes pamjeve që për ju ofrojmë, si dhe me shiju maksimum si qift, si familje, pse jo edhe në një organizim tjetër, shka do ndo një korporate apo diçka tjetër në mënyrë të organizuar në mënyrë grupore. Këtu jemi në pjesën e restoranit Rixos, Rixos që është këtu në Perast, që përmendëm edhe më herët, edhe është ambienti i cili është ofër detit. Përveç kësaj ka edhe shumë ambientet e tjera, ka hapsiren për momentalisht që ka po ndodhë tash, është një dasëm. Komenu që veç nga martohemi, po jo edhe tjerë. Martohen me organizim, se mu martu kështu dhe martohen krejt, po një organizim fantastik i cili po ndodhë në hotelin Rixos. Përndryshe, shëtitje bohën këtu edhe ma një jemë, që shkoj shini, edhe është mirë kur vini këtu, gjdo ofertë, gjdo mundësi që e ka vetë hoteli, ju mundeni me shiju edhe me provu. Rixos e keni dëgju, sa në Turqi, sa në dështë anë Egypt, sa diku tjetër mirë po, është edhe në Maltezi që kur më afër nuk i kemi pasë. Mundeni marë me vetur, parkingu është privat, edhe me shiju këtë ambjen. Po, qysh me ardhe të kjo hotel. Ju nuk keni nevoj mu stresu se Prime Travel kujdeset mas miri për këtë punë, kështu që një telefonat, një vizit zyret e tyre në qendër Prishtines, edhe keni me siguru një pushim fantastik në Rixos në Perast. Kështu që na keni me pas edhe bisedë pas pak me menaxherën e Rixos Hotelit këtu në Perast, edhe keni me marrë detaje se qka më saksisht ofrohet, po ashtu edhe dhomat që na vesh se i kemi vizitu, i kemi pa, por që kemi me sjell pamje edhe për ju. Qëndroni me ne. E, si që thamë, ne kemi me pas edhe një bised, një intervist me menagjiren e shqitjes të kë Rixos Hoteli këtu që ku jemi në Maltezi, në Perast, edhe kemi me diskutu për gjitha to që ofron vetë hoteli dhe që ka jep si mundësi. Kështu që ofër me e, near me is Natasha Ilić, sales manager. Hello. So, how are you? I'm very good, happy, excited to see you here, to show you our beautiful property, Heritage Grand Terrace by Rixos. So, we are currently standing in... Ne jemi aktualisht duke qëndruar tek pjesa e Boca Bay dhe në të vërtet ne po shohim vetëm të ishujt e bukur dhe të veçantë, zonja e shkëmbinjve dhe Shën Gjergji. Hoteli jon ka 120 dhoma, me dy terase të bukura, dy restorante të bukura dhe tre terasat e tjera. Në fakt, jemi shumë të lumtur t'ju tregojmë hotelin ton sot. Kështu që ne mund të shohim disa nga dhomat, gjithashtu disa pejzaje të bukura dhe shpresoj që ju do të provoni disa nga ushqimet tona të shijshme malazeze. Në thelbi ju e dini se Perastet prej shumë e shumë kohësh ishin të famshme për takimet romantike, kjo për shkak të arkitekturës, kjo për shkak të stilit barok dhe vetë bukuris. Pra, përgjithsisht, qyteti ynë shumë i vogël dhe i bukur, është një rrugë prej vetëm 1 kilometër dhe në fakt mendoj se janë shikuesit tuaj ata që do të donin të dinin se kjo zonë ishte nën administrimin e Venedikut për më shumë se 500 vjet. Prandaj ne mund të shohim të gjitha shenjat e Venedikut në ato mure të bukura. Siç u përmend, gjithçka është e mbrojtur nga UNESCO, pra nuk ka ndërtesa të reja. Njerëzit po vinë këtu për të ndjerë hijeshinë e zonës, prandaj më duhet të përmend se një nga më të preferuarat në fakt është kjo zonë. Është i famshëm për çiftet dhe gjithashtu për njerëzit dhe familjet që janë shumë të interesuara për një pushim relaksues. Very much interested in a relaxing type of vacation. So,
When it's come to the Piras itself, kur bëhet fjalë për veterasën, është si një rrugë e bukur dhe një zonë përkombësore, që lëvizja është e vazhdueshme me karrocën e golfit, e cila është e disponueshme për mysafirët tanë gjatë gjithë kohës. Njerëzit në të vërtetë janë duke na shikuar, kryesisht do të vinë me makina. Kështu që ndoshta do të përmend se ne kemi hapësirën tonë të parkingut, e cila ndodhet në hyrjen jugore të lagjës, do të thotë ka parking privat. So they don't have to think about the parking. Yes. There's so a parking. There is a defined procedure. Ekziston një procedurë e përcaktuar se si arrin. Gjithashtu ju e dini, gjatë periudhës së rezervimit ne u dërgojmë Google Maps me të gjitha shpjegimet në mënyrë që ata të dinë se si të arrin në hotelin tonë. Kolegu ynë është duke i pritur ata që t'i përshëndes dhe t'i mirëpres dhe do t'u ofrojë karrocën e golfit për t'i sjellë në hotel. Ndërsa mysafirët tanë në të vërtetë do të shijojnë rrugën për të ardhur në hotel. Po ashtu, pritja bëhet edhe me pijen prosecco apo edhe lëngje natyrale freskuese. Zakonisht është pija jonë e mirë se ardhur prosecco ose disa lëngje si limonadë me ujë të gazuar për mbërritjen e tyre. Po ashtu, mysafirët tanë zgjedhin hotelin tonë si një nga hotelet më të mira për realizimin e dasmave të tyre dhe për takimet romantike. Pra, nuk janë vetëm dasmat, është festimi për vjetorit, përvoja e muajit të mjaltit dhe shumë të tjera. Kjo në fakt është diçka që mysafirët tanë e dinë se jemi vendi më i mirë në Maltezi. Pra, nëse hidhni një sy rreth nesh, ka ato balkonet e mrekullueshme të Julietës, si ju e dini. Si kjo është, le të themi, përvoja romantike që ata të dëtonin të kishin. Me një pamje me të gjithë gjirin e bokas. Kështu që ata mund të imaginojnë se çfarë lloj martese për ta do të jetë këtu. Është me të vërtetë shumë emocionuese kur ata kthehen me fëmijët e tyre disa vite më vonë. Pra, për t'i kujtuar vetes se ku janë martuar. Ka shumë klientë që në të vërtetë do dëshironin ta shihnin malin e zi dhe ta eksploronin atë derisa të janë këtu. Kjo lidhet me shumë e mysafirët e huaj sepse mendoj se kompësit tona janë më të pakta, kanë më pak zakone për të eksploruar kaq shumë destinacione. Por, megjithatë, disa prej tyre janë shumë të interesuar, kështu që unë do të jem e lumtur të ndoaj me ju edhe atë që ne organizojmë ekskurzione të ndryshme për mysafirët tanë. Pra, derisa klientët qëndrojnë në hotelin tonë, ata mund të eksplorojnë gjithë bukurinë, le të themi destinacionin e Malit të Zi. And also, like, there is... Dhe gjithashtu, ka një turnir shumë të famshëm të quajtur Boca Bay Tour. Ata do të mund t'i shojnë të gjitha pikat e rëndësishme në këtë zonë, përfshirë vizitën e shpellës blu. Shpella blu është një eksperiencë e veçantë, sepse uji është kristal i kaltër, dhe ju kur hyni në shpellë mund të notoni atje. Pas kësaj, turistët i pret dreka. Kjo është një pjesë e turneut. Do t'i qonim në një drekë në një nga restorantët që ne bashkëpunojmë dhe do t'ua bënim ditën perfekte në zonë. Kështu që ata do të shihnin shumë, një pushim të jetë relaksues. Absolutely. And for the people who loves spa. Okay. We may go to visit. I hope you. Po, mund të shkojmë ta vizitojmë spa-n ton, si dhe ju e prezantoni me pamje se si duket një banjë shumë e gjerë. Kur vinë këtu, disi befasohen, sepse Perasti është qytet i vogël dhe ne kemi një pishinë të brendshme të bukur me 80 metra të gjatë. Gjithashtu, pishinë të brendshme për mysafirët tanë. Jemi me hamamin e vërtet turk, pishinën e brendshme dhe gjithashtu sauna atje. Ka edhe një banjë me avull. Tek ne kemi edhe një palestër. Pra, ka shumë le të themi, lehtësira që mund t'i përdorin të ftuarit gjatë qëndrimit me ne. Është gjithashtu e rëndësishme të përmendet se këto lehtësira janë të përfshira gjatë qëndrimit, për ata që rezervojnë akomodimin dhe dhomën me ne. Ata do të kenë mëngjes të përfshir, që është një përvojë e bukur, pikrisht atje në terrasën tonë të detit, ku të ftuarit mund të shijojnë pamjen e gjithë gjirit të Bokas. Përveç kësaj, përfshin objektet e spas që përmendëm dhe gjithashtu përdorimi i plazhit dhe pishinës sonë të jashme, të cilat mund t'i shohim në anën e djathtë. Thank you. Thank you. It's a pleasure to have you here and I wish you a wonderful day. Thank you. Thank you. Thank ja, ishim këtu në një bisedë kuptu gjithçka rreth këtij hoteli dhe kësaj mundësie që keni për me pushu. Na jemi tash në shtator këtu, por që keni edhe tetorin që mundeni me shfrytzu. 27 gradë momentalisht temperatura. Edhe ditëve të tjera, edhe nëse nuk keni mot me diell temperatura të larta, ja vlen me armë e pa këtë ambient fantastik. Kështu që Rixos ju pret në Maltë të Zi.
Pot, s'ka pot, bukurit këtu që i kemi në perast të malit të zi, që keni mundësi edhe ju me ardhë me i vizitu, kështu që përmes Prime Travel dhe keni këtë mundësi, shfrytëzani, koha po vazhdon të jetë e mirë, edhe të tori mund të jetë i mirë dhe bëni pushim. Si qifte, se jo edhe korporatat të ndryshme, organizimet të ndryshme që mund të bëhen, për me kalu momente dhe qaste sa më të mira. Kaq prej meje, u pafshim.